Pensionio rogio gioia ma come pio. Cosa sto qui a tenere? Che non è indinto di me. Ah, si sente. A garagno di mio qua. Si pria. Hai di me che sti una mua ti ama che che non bo si fai. Te ma sera mo, che cara qui giut. Cara sto che hai di tu rana, si per non. Si to i non. Ma non non tu si ve si a bronzo te mo dio cha cre. Si vi si che. Kanë tesë rritë krejtë mundët, ma për rasë të krejtë. Po s'le hotë me ne, da? Së jo hotë mundë, të kam pa banushme, të thone këtë banushme, nuk inë me jo dhonë. Ja, herë pa banushme, herë banushme. Shife, nonë, shife. Ja të i nonë e këso, ja të i nonë e shtu, na. Asë nga të mëti ndim, asë nga Covid, asë gjë. Asë i gjë, po bu. Asë ushqim, asë gjë fare? Asë i gjë, asë i gjë. Kara poplin zero, kur sa në zero, në zero kara poplin. Nuk kemi më smarin bukën, nuk kemi më smarin një kilë domate, një kilë spete. O zonjë, po ndima ushqimorat, kanë arti? As një gjë, po ja për kokë të ati djali që kam rrugë nga ndeja. As një kokër, as një krip, një kokër kripet ma sjedhin derë nuk më kanë sjedhë. As një gjë, as pension, as ndime ekonomike, as një gjë, jam skandal, jam edhi e kur fola me ta. Nga sikleti, jam në ekstrem jam. E di unë se si po rrinë në shpi. Gjithë hangë se gjithë stres jam. Pa buk, pa pension, pa indim, as i gjë. E pa kjo shpin tani, thash, ajë se si jetoj unë. Vishtë që kosh, ajë skandal, më ka një gjithë plaçkat e shpis. Nga tërmeti, më thyrë gjami, dera. Ashtë plasërin, më zina këtu tavani. Tani me këto letrat neve që kemi bërë. Në thojnë, Greku e nëzori palatin tonë të pabanushëm. Tani, ingjinerët tamë, thojnë është e banushëm. Kene marrë e mështetje financiare? Ka marrë, as i shishe ujë. As i shishe ujë. As tani gjatë pandemisë, as i gjatë farë. Nuk kanë pyta e gjallë. Ma nuk duva zgjo, vetë në thonë që të bëtë të falatit. Erë në të tirana, po, dje. Me sy, me sy. Po qa të asë të falatit? Asë i gjo. Vetëm sa e panë, binem ata që erdhe më përpara ishte më ndryshe, po? Kurse këta, ja, ja, sa e panë edhe... A lanë në një dokument ishte? Jo, absolutisht, absolutisht, asë një gjithë. Ju vazhdojnë me ditat kushte si që pashe erë në fundit, në? Ashtu jemi. Ma keq. Si jemi shte?